Faleminderit e nderuar zotë kryetar, nderuar kolegë shqiptar. Përpara kam listën e diskutantëve. Ndërkohë duhet kisha para procesit verbal. Po, pritë zotë kryetar, pritë. Po. Zotri. Pritë pse mërzitesh, kryetari ku vendit? Je aty, je mrekullisht je. Të lutem për procesin verbal, ka. Duhet kisha procesin verbal. Administrata e kuvendit nuk e nxjerr procesin verbal fizikisht për arsye se ka urdhres nga kryetari i kuvendit që të jetë vetëm online. Muam duhet procesin verbal, zotë kryetar, se duhet sqaroj replikën që bërë me mua javën e kaluar për të më thënë se këtu më ka sjell Lulzim Basha. Jo, zotë kryetar. Këtu më ka sjell gjaku imi të parëve, Vath Bajram Muka, organizatori i kuvendit Mukjes, ta dish mirë, qofse di. Këtu më kanë sjell qytetarët e Krujës. Tu më ka cjell partia kombëtare konservatore Albania. Dhe të lutem, herë tjetër nuk dua që gjatë kohës që unë diskutoj për akt normativ apo për procesin verbal të më ndërhysh siç ndërhyre herës tjetër. Kjo ishte për procesin verbal. Sot përsëri nderuar qytetar, nga një minut ka opozita e grupeve jashtë parlamentare. Grupet në fakt, duke përjashtuar grupin e që u thejtë që obët drejton zonja Hajdari, pjesa tjetër është i gjithë selektim dhe regullim midis. Së po i thajmë emra kësa herë, zë do të them gjatë kohës, zë do të vazhdojmë seancën. Faleminderit.